Ne qëndrojmë qëndrimet tona, edhe ndaj gjykatës speciale, e cila pamshërshëm me pretendime, shpifje dhe gjitha to që po e ban dhe luftës dhe krerëve të saj, po gjithsesi i shprehëm shqetësimet tona edhe ndaj kësaj qeverie e cila pej që ashtë dhe mund them është e vetmja qeveri pas luftës e ushtrisë shqiptare të Kosovës që ashtë qeveri anti-UÇK. Çdo herë dhe kur do herë, pej që ashtë një kryeministër, siç është Albin Kurti, me varësit e tij, përpjekjet e vazhdueshme i ka bërë për të goditur luftën e ushtrisë shqiptare të Kosovës, duke ju mohuar të drejta këtyre kategorive dhe ne e diskutum dhe ne në vitin 2024 presim edhe interpretimin e kushtetutës që i goditi veterandet duke i hiqur nga paga minimale dhe ne do të organizohem për të kundërshtuar çdo padrejtësi që i bëhet luftës së ushtrisë shqiptare të Kosovës. Ju e dini që edhe ka bërë shkelje ligjore, duke ju mohuar familjeve të dëshmorëve, invalidëve të luftës, pensionin e pleqërisë dhe kontribut dhënës pa drejtësisht, dhe ne ju kemi bën thirrje, edhe sot po ju bëjmë thirrje që gjithë atyre që ju është mohu kjo drejtë, letë ju drejtohen organeve të drejtësisë sepse e fitojnë, sepse është vërtetu, është saksu që është shkelje e ligjit dhe nga një nen i një ligjit gabimisht, ose zdo në me kuptu, ose qëllimisht e ban prek edhe në ligjin e veçantë se që janë ligje për kategoritë e luftës. Ka shkel në bygjum të juretë e invalidve, po shkel qdo ditë bygjakun e dëshmorve, por menoj që baskarisht në vitin 2024 do të i themi stop, jo vetëm të i kryeministri, po gjithkuj që ban përpjekje për të njëllosur që ban përpjekje për të atakuar luftën e ushtrisë shqiptare të Kosovës. Ju siguroj që do të ishim liri sot, do të ishim në njerëz të Arkanit, kushim ban men, pa veteran, pa luftar, pa ata që kanë luftu. Nikoshisht, liria jonë është njëherës do tjetë sigurt, nëse ne nuk i nderojmë që duhet, nuk i respektojmë që duhet, vlerat e lirisë. Për fatë keqë, kemi mëri një kohë që kryetari i qeverisë Kosovës është më i dashur me vlerat e tjerëve se sa me vlerat e veta, me vlerat e lirisë vetë, me UÇK-n, me ushtrinë vetë, me policinë e vetë, pra në çdo situatë ai gjen arsye, me i në përkëm, me i përshnu, me i fy, po mos harrojmë askush, s'ka mujtë me i dopsu këto vlera asnjëherë të shqiptarët, unë beshoj që kur më të fortë që mi kanë.